duk shumë shumë fisnik reagimi i Majlinda Zekës dhe përgëzoi për atë çfarë ka shkruar, padoshta gjykoj as pak Majkun, ai është artist, ai është mashkull, ai është në një moshë që ndoshta jo çdo gjë e mendon me saktësi dhe ashtu siç mund ta mendoj dhe theksoj e potencoj një njeri më i pjekur në moshë. Ose Majlinda ka keq kuptuar diçka nga deklarata e tij, po ajo di saktësisht shumë mirë se çfarë ka dashur dhe pretenduar të thotë ai me deklaratë. Po unë veç duhet të them që deklarata e Majlindës më është dukur deklaratë ndjerë një nënë të përkushtuar. Kaq.